Marino, was hier oben doppeln. Er hat schon Pack. Willikam. Nun Sekunde, Peter, der Verfolg in der Fiaktione. Kem gjithë një, Deportivi Kem nuk ka shënim. Topi të kompejanve. 27-33. Sekunde, der në fund, që ka pëndohë këtu. Por serie e shpejtë pe janëve, të cilët por serie bërë të rezultatin. Tani, është shumë i rëndësishëm kjo akcion që mund të ndryshojë dhe historinë e ndeshjes. Një me sekunda, vjetë në përfundim të akcionit, tre me sekunda dhe në fund të ndeshjes. 7, 6, Covington, Deportivi ka bon Covington. Berisha me topin, 5 sekunda, 4, 3, 2, Kemp zonë, shënë Kemp, e pa besushme, shka përshonë sonte, shfarë drame, shfarë rojë, shfarë fitore, e si kanë Prishtinës të vili Kemp, në sekunde në fundi shënën, a mund të besohë kjo, shikos të ndëruarë, fiton si gazë Prishtina me Willy Kempe në sekunde në fundit. Farë ndeshje e janë zakonshme pa parë në njerë në vendin ton. Definitivisht loja me mirë në historinë në basketbol në Kosovës. Ga vitin 99 e këndej, prej se unë jam pjesë e gazetari sportive në Kosovë, diska të tim nuk kam hasën të shohë, dhe ishte për pak ajo që u përmendëm që të shkonë të parazim, të shkonë të ndeshën edhe parzime, por shënoj Willy Kempi, kretë së shtime të morë, tre pikëshi, i ti vendosi që shka në këta triumf, si kalë Prishtinës sonte, e kush ka mundë në këta besonte, askur të këpamë në mendja. Arbe nuk e di, a ka njeri në këta Kosovë sonte dhe, në parë botën, ku të qenë shqiptarët, të kënë fjallë për këtë që ka pamë sonte së bashko. Po mendoj se të gjithë duhet kënë fjallë miradije për këtë performansë sëmpe, të gjithë qunave në teren, publikut, kësa atmosferit mrekullushme, këti realizimit mrekullushme që ka bërë organizatori, për edhe organizimit televiziv fantastik që li në bëjt ju shonte. Ishte feste për tete basketbolit, si e tilë duhet të përjetohet në qëtë rast. Ndeshja ishte e mrekullueshme, deri në sekundën e fundit nuk dije fituesi. Fatalisht me quajtjen e fundit u zgjodh dilema e fituesit.